Në Korç, qytetarët pan masakrën zgjedhore shumë kohë përpara ditës zgjedhjeve. Pan se si çdo institucion shtetror u vendos në shërbim të Partisë Socialiste. Njerëzit pan se si u punësuan qindra njerëz gjatë fushatës. U dhanë qindra leje legalizimi, u shpërndanë tenderat për bler votat, u blen votat me para në dorë. Këto fakte janë kallëzuar gjithë në SPAK, por asnjë nga provat për blerjen e votës nuk u mor parasysh. Shërbëtorët e Edi Ramës në Komisionin Ankesave dhe Sankcioneve i mbyllën sytë para të vërtetës për të mbrojtur pushtetin e vjedhur të regjimit Ramadoshi. Në shkeljet ligjit kas, refuzoi të marrë zyrtarisht provat për të garantuar shqiptarve të drejtën për votën e lirë. Tre antarë të zgjedhur të Partisë Socialiste në kas, po u mohojnë shqiptarve të drejtën për transparencë të zgjedhjeve të blera. Kas refuzoi të bëjë drejtësi për qytetarët e Korçës, Devollit, Pogradecit, Malikit dhe Ersekës, sepse ata duan të mbrojnë dhe të fshehin vjedhjen e zgjedhjeve nga regjimi Rama Doshi. Në qarkun e Korçës, rezultati i zgjedhjeve u deformua nga punësimet masive elektorale dhe të paligjshme, nga dhënia e paligjshme e lejeve të legalizimit dhe nga akte të tjera kundra ligjit në këmbim të votave për pushtetin e Edi Ramës. Dosja e qarkut të Korçës është mbushur me provat tona që faktojnë vjedhjen e zgjedhjeve. Por regjimi Rama Doshi ka patur gjithë strukturat shtetërore në vend dhe po e përdor shtetin në shërbim të pushtetit dhe jo të shqiptarëve. Megjithse ka hedhur poshtë pa argumenta çdo kërkesë Partisë Demokratike për përsëritjen e zgjedhjeve, kas nuk ju përgjigj asnjëherë disa pyetjeve të thjeshta. Pse refuzoi të marrë informacion në zyrat e kadastrës për legalizimet elektorale? Në zyrat e bashkive dhe në zyrat e agjensive qeveritare për punësimet e paligjshme elektorale, pse refuzoi të kërkojë agjensive legjislatuese informacion për përfshirjen e krimit në blerjen e votës? Kur e nisëm këtë betejë, e dinim që institucionet si kas nuk e duan të vërtetën dhe nuk do të bëjnë drejtësi. Por është detyra jonë të paraqesim gjitha provat kudo. Përfshi edhe në kolegjin zgjedhor, siç kemi nisur sot betejën tonë. Ne do të vazhdojmë të luftojmë për të vërtetën dhe për shqiptarët.